Zjarri në pyllin e Darzezës në Fier ka qenë i qëllimshëm dhe në momentin kur vatrat e zjarrit kanë qenë aktive, janë dëgjuar shpërthime. Prefekti i qarkut Fier, Shkëlqim Murati, thotë se në pyllin e Darzezës, në të cilin zjarri ishte aktiv që prej ditës së djeshme, mendohet se ekzistojnë municione të fshehura që në vitin 1997, duke krijuar rrezik dhe panik tek efektivet e policisë, të angazhuar në shuarjen e flagëve. Zjarri është shuar gjatë ditës së sotme pas ndërhyrjes intensive të 5 zjarfikësve nga Fieri, Lushnja dhe Vlora, të ndihmuar edhe nga rreshtet e shiut. Në atë zonë mund të ekzistojnë akoma municione të fshehura dhe në 2-3 raste ka pasur shpërthime, të cilat kanë bërë të mundur dhe largimin e fuqisë dhe efektivit punojës të zjarfikës të largohen kësaj vije të rrezikshme. Sipërfaqja është ku është e ndezur vatra e zjarrit, mund të jetë mbi 30 hektar deri në 50 hektar e pyllzuar. Zjarri mund të jetë i qëllimshëm, çka e vështirëson edhe më tepër punën dhe ka bërë të mundur që të marrë këto përmasa. Si pasojë e zjarrit, janë shkrumbuar mbi 50 hektar tokë pyllzuar, ndërsa po punohet për kapjen dhe arrestimin e autorit që shkaktoi zjarrin e qëllimshëm.